Për shëndetje, jemi të lënda matematik, klasaj 2, tema është Ligjësi të kriimi të një modeli si pas formës, madhësis dhe njërës. Për të kryuar modele të ndryshme fëmi, direkt sa të gjojmë kryimin e një modeli, në mëndje në vinë mjetet e punës se do të përdorim. Por, edhe hapat që duhet të ndjekim për kryimin e këtyre modeleve. Konkretisht, qëfar do krijojmë në së bashku? Do vizatojmë katërorin me brinjë 3 cm dhe një dretë këndësh me brinjë 4 cm dhe 2 cm. Mjetet që do të na nevojiten janë fletëformati, laps, gom, vizore, edhe njitës. Njitë si nga duhet, sepse përveç figurave, formave geometrike, në do ndërtojmë edhe uh, trupa geometrike. Leti shojmë hapa sapi. Hapat që duhet ndjekur për kryimin e një figure geometrike, dhe konkretisht katërorit tonë. Hapi i parë, vizatojmë një segment me gjatësi 3 cm. I rikujtojmë pak fëmi që farë janë segmentet. Segmentet janë vija të drejta të kufizuara nga të dy anët, pra kanë një fillim, kanë edhe një mbarim. E vizatojmë, ja segmenti, pas këti segmenti, e mërtojmë kulmet e ti. Kulmi A dhe kulmi B i segmentit. Pikërisht e këto kulme do ndë vizatojmë dy drejtza pingule, edhe këto me gjatësi 3 cm. Kujtojmë pak fjallën pingule. Pingule do të thotë që këto drejtza tek pika e takimi të kryojnë kënd të drejtë. Atje ku bashkimi dy drejtzave, dy segmenteve, tek ajo pika e takimi të kryojnë kënd të drejtë, themi se këto drejtë janë pingule. A? Pra kemi ke, se kemi ndërtuar ose vizatuar dy drejtësa, dy segmente, që fardoj që ofshin ato, pingule me njëra tjetërën. Vashdojmë edhe në kulmin bë një tjetër segment pingull, po me gjatësi 3 cm. E mërtojmë segmentet A, B, ndjes, A, B, segmenti parë, BC njëri segment dhe AD segmenti tjetër. Bashkojmë kulmin D dhe kulmin C. Në këtë mënyrë, ju keni vizatuar katrorin me brinjë 3 cm. Në këtë mënyrë, me këtë rrugës, si që vizatuam katrorin me brinjë 3 cm, bashdojmë edhe për drejtë këndorin. E bëjmë së bashku, hapi partë vizatojmë një rëmbrin të drejtë këndorit me gjatësi 4 cm. E mërtojmë kulme të saj. Në këto kulme, do vizatojmë drejtë za pingule, por këto do jenë me gjatësi në 2 cm, sepse këshu e kishim kërkesën në filim. E mërtojmë kulmet e drejtë zave të reja, në H dhe në G, Bashkojmë këto dy kulme dhe kemi përftuar drejt këndorin me brin 4 dhe 2 cm. Do vazhdojmë me kryimin e një kubi. Shikojmë kubin që ne kemi këtu. është një kub në gjyro rëzë me brin 4 cm. Si do vazhdojmë për kryimin e ti, hapat që do të ndjekim. E para, do marim një flet kartoni ose flet formati, si ju ta keni mundësine, në këtë njërë, sepse kubi që ne do të ndërtojmë duhet jetë në të njëjtë njërë me modelin tonë. Filojmë. Vizatojmë katrorin e parë me brinjë 4 cm. Vizatimin e katrorit ju ta shma e dini, sepse e bëm një model të ti. Ja pra, është kërë katrorit të ti po është ati 4 do vizatojmë dhe 2 4 të tjerë me po të njëtë në gjatë si brinjësh. 4 orë i 2, 4 i 3. Pra kemi 3 4 njëri pas tjetëri të vizatuar. Në kratë të 4 të mezi, vazhdojmë vizatimin e 3 4 të tjerë me të njëtë në gjatë si brinjësh. 1, 2, 3. Përftuam këtë figurë në fund. Aterë e presim me gërshërë figurën e përftuar, si pas vijave anësore. Dhe është kjo forma që do mërri në fund. Kryi palosjen e këtyre katrorëve, si pas vijave ndarëse, do bëjmë një palosje këtu, një palosje këtu, kjitra këtu, palosja e parafund dhe këtu palosjen e fundit. Kur të keni kryer palosjet, e këtyre katrorve fëmi, do shikoni se në dorë ju është formuar kubi si pas modelit që ne kishim. Pra, ja këshu përftuam një trup gjometrik i cili ishte kub. Kështjela jonë. Qëfar do bëjmë në këtëve primdari? Në ndërtojmë një kështjelë. Qëfar materialesht në duen? Flet kartoni me njërat të ndryshma. Atërë, për masat e kështjeles, do t'i vendos një ju vetë fëmi si ta keni mundësin në bas të fletëve a, që keni në shpi. Filoj, hapi parë, do vizatoni dy drejtë këndorë të verdha. Më pas, një drejtë këndorë më të mathë të kuqë. Me fletën e kuqë, gjithashtu edhe dy tre këndorë të vejgjëllë. Më pas, me fletën bëjqeli do të vizatoni dy rombe dhe një rrethor. Më pas, me fletën lila, do vizatoni një rond dhe një tre këndor. Me fletën një shile, dy tre këndorë, dhe në fund, në fund, një fletë pak më të erët, në gjurë kafe, ose si të zinë ju, një drejtë këndorë tjetër më të vogëllë. Atere, roli i këtyra. Pasit i keni vizatuar, të cilat drejtë këndorët e verdhë dhe kuj që i madhi luaj në rolin e kullave të kështjeles. Këto uh, rëmbet luaj në rolin e dritareve, gjithashtu edhe rethi luaj në rolin e dritareve së kështjeles. Dy tre këndorët e kuj që të vejgjel janë flamujt e vendosur në majtë të kullave, tre këndorët e mëdhenj janë mbulesat ose qatit mund të themi ndryshet të kullave. Dhe këtë drejtë këndori vogël i erët kafe, është dera hyrëse në kështjelë. Pritini këto forma geometrike me gërshërë si pas drejtimit të vijave. Pasi i keni prerë në një tabak letre të bardhë, me në gjitës filloni vendosini me radhë si pas modelit dhe ja. I pari drejtë këndori i vogël i verë. Unë pas drejt këndori i math me njërë të kuqe. Pashdoj me drejt këndorin e verd. Mbi bi këto drejt këndor do vendosim bulesat të, sepse simbolizojnë që ati të fëmi këto ishin kullat. Ja dhe tre, tre këndorët e më dhenjë. pas vendosim flamujt mbi dy kullat anësore. Dhe pas taj në gjitim dritaret. Të fundit, do të njitim derën hyrëse të kështjeles. Ja pra i kryuam dhe një kështjel, një tjetër model. Modeli i fundit dhe veprimdaria i fundit është, e shohim këtë lule, ne do kryojim një lule si kjo, është shumë e thjeshtë. Qëfar figura geometrike ju do vizatoni? Rathë. Dhe dy figura elipsi ose, pa mjë në fytyrës, mund të abëni dhe me lapustila. Fillojmë. Rruga që do të ndjekim. Marim një fletë kartoni, tabak, ose fletë formati, si ta mendoni ju vetë madhësin e lulles. Pra, madhësin e lulles dhe ta përcaktoni ju në të materialeve që ju kini në shpi. Ater, presim disa, ndërtojmë disa rath të vejgjel me njyra të verdhë dhe të kuqe dhe portokalli. I njitim mbi këtë fletë, mbi këtë tabak jeshil. Më pasë, kemi prerët uh, 5 rath të verdhë më të mëdhenjë se rathët e para. Këto të luaj në rolin e petaleve të luleve. I ngjitim dhe këto rath të verdhë, njëra pas tjetrës, ato do kenë pika kontakti i shikoni i fëmi, dhe në këtë rast kemi vendosur petalet e lules E fundit, është një rreth më i madh i bardhë, kjo është zemra e lules, mezi i lules, dhe mbi këtë rreth me lapustila për ta bërë më të thjesht, vizatoni pikërisht sytë e lules dhe gojën buzqeshje, mundësisht bëjeni buzqeshje, ja pra vizatimi. Çfarë kemi përftuar? Ne bëm një model të ngjashëm me modelin e parë. Pra, tani keni lulen tuaj të ndërtuar me duart e tuaja mirë. Me këtë vej primtari, mbyllet dhe kjo mësinë fëmi, falem dhe rëqishet pjesë, miru pafshim.